Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga Ministri Punëve të Jashtme Ditmir Bushati, po zhvillon një vizit në Francë. Kryeministri Rama zhvilloi një bashkëbisedim në Institutin Francez për marrëdhënien ndërkombëtare, ku foli për Europën dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Që në nisje, kryeministri shpalosi para audiencës franceze qasjen e qeverisë shqiptare për procesin e integrimit si një proces i ndërtimit të Europës në vend. Për ne, tha kryeministri, Bashkimi Europian është rruga europiane për të transformuar Shqipërinë. E luguar mua Albanien, e lupa në skrutën të vishiter le 23 juan 2013, tjen a një tut autre approche à l'intégration de l'Union Européenne. Pour nous, l'Europe ne se situe pas en dehors de nous. Elle constitue une destination inéluctable au sein même de notre société, un mouvement intérieur. Nous considérons que l'Europe, c'est la démocratie au quotidien dans chaque recoin de notre pays. Et je me souviens à ce propos de l'expression de Michel Rocard, la démocratie de tous les jours. En affirmant cette idée, je ne cherche pas à faire une énième proposition ou promesse démagogique, mais je me réfère à la volonté de transformer, de moderniser et de démocratiser la société albanaise. L'Albanie est un de ses candidats potentiels, puisqu'elle vient de recevoir un oui sans appel de la Commission européenne afin d'obtenir le statut du pays candidat, j'espère, le 23 juin. Kryeministri Rama theksoi se ardhmja e Shqipërisë dhe rajonit është bashkimi evropian dhe se Shqipëria, pas vlerësimit shumë të qartë nga Komisioni Evropian të Progresit të saj, pret dhe beson se e meriton statusin e vendit kandidat, i cili për qeverinë shqiptare shihet thjesht si rritje e përgjegjësisë për të vazhduar punën për modernizimin e vendit. Je souhaiterais tellement que nous ayons le statut du pays candidat en juin. Je voudrais que soit diminuée la durée qui nous sépare de l'intégration à part entière de l'Union européenne. En vous disant cela, je n'espère pas faciliter notre travail de réforme modernisatrice et structurelle de l'Albanie. Sot, 100 vjet nga lufta e parë botërore, është koha për të ndërtuar një marrëdhënie të re, jo vetëm midis vendeve të rajonit, por edhe me ato të bashkimit evropian, përmes projekteve konkrete për të ardhmen. Kryeministri Rama theksoi se ne jemi shumë të inkurajuar nga angazhimi i kancelares Merkel dhe presidentit Hollande për bashkëpunimin në Ballkanin. Je suis persuadé que bon pays a besoin de l'Union européenne, mais exactement et sans exagérer, comme l'Union européenne a besoin de notre pays, de mon pays. Et cela vaut pour tous les pays balkaniques. Ils ont besoin de l'Union européenne, comme l'Union européenne a besoin des Balkans. Qeveria shqiptare, tha më tej kryeministri, mirëpret angazhimin e ripërtërirë të Francës që nga mbledhja e BRD-o në Sloveni vitin e kaluar. Dhe ne mendojmë se ka potencial akoma të pashfrytëzuar bashkëpunimin e energji, teknologji, bujqësi, kulturë e turizëm. E ndërsa konfirmoi se shqiptarët janë të vendosur për të realizuar aspiratën e tyre europiane, kryeministri Rama theksoi se ka qenë pikërisht kjo aspiratë që ka sjell paqen në Ballkan dhe se është aspirata e brezave të rinj.